Përshëndetje, fëmi. Përshëndetje. Përfundoi sezona e verës, ka ardhur vjeshta. Verën besoj që e keni kaluar me pushime, po edhe me shumë dasma. Më tregoni, çka ka qenë më aktuale në dasmë? Çka është karakteristike për dasmë? Të karcehe, të valzohet. Të valzohet. Dhe kush është më i miri në një dasëm? Kush veqohet nga të tjerët? Ai që ditë valzohet. Ai që ditë valzohet. Pikrish për atë, në unë sot kam vendosur që të vim në ansamblin Ibe Palikuqa për të mësuar se si valtarët e këti ansambli mësojmë valzimin. Të mësojmë edhe ne diçka dhe ndoshta edhe ne bëhemi valtarët më të mirë në dasëm. Zoti Gjenan, ku ushtrohen fëmijët për balet të ndryshme që merë? Këtu do të bëhen ushtrimet e grupit balëve në këtë salë, edhe për herë të parë është dita e sotshme që filluam në këtë salë. Deri tani kemi ushtruar në për shkollat ndryshme, deri dje kemi ushtruar në shkollën fillore Hasan Prishtinë. Do në thotë kjo se objekti ri është i bërë pikrish si pas kërkesave dhe kushteve që kërkon një ansambl dhe duhet jenë edhe rezultatet më të mira. Po me siguri, nëse vinë fëmijët sa më tepër, edhe sukseset tonë, edhe harmonia jonë dhe thonë shtë edhe ma i mirë. Pri cilës moshe i angazhoni fëmijët që të vinë e valet? Po ne deri tani i kemi angazhuar fëmijët pi moshës 12 vjeçare, deri natë 16 vjeçar që të vinë në grupin e valëve, por tani mëse kemi objektin ton edhe kushtet më të mira, edhe kohë më të gjatë për ushtrime, në do të prenojmë antarë edhe prej 10 vjeçar që të abojmë një grup më të vëgjë. Do të thosë se grupet do të ndarë për klasës 4 e 5, klasa 6 dhe klasa 7 e klasa 8. Kështu ne, deri tani, përshka kushteve që të kemi pasë në shkollën fillore Hasan Prishtina, i kemi pasë në dy grupe. Grupi i madhë që i thujmë në grupi i parë, dhe grupi i dytë, cëllë e është kampion tre fisht i festivalit ndërkombëtar në Gebze të Turqisë. Pra ati grupi, i kemi marë dhe në tokë, duaj në grupin e parë të ansamblit, e tani mo, tani e të tje, do të shikojmë që t'i bojmë edhe 3-4 grupe plus, që qështash edhe më pak, pi moshës 10 vjeqare të tje, do të vinë dhe të angazhonë, jo vetëm grupin e valëve, po do të ketë edhe grupë që dhe është interesumë folklor, mësoj e qifteli, orkestrë edhe në kantë. Pra, për çdo sen që i interesumë fëmijët, mund të vinë të shtunë dhe të djelën në ranë 11 në këtë ansonë. Valzimi është një loj arti, me gjitha të. Ka nevoj që ata të kënë talent të veçanë për të bërë antartë të kësaj shëshëria, apo vetëm njerë të vinë dhe të provojë? Cilat janë parakushtet për të qenë ata antartë të kësaj shëshëria? Parakushti i parë është dzënësi tjetë, dzënësi i mirë. Të mësoni të mësoni sa ma tjetë. E tani është pjesë e dytë të mirën me do një aktivitet. Ata shkojnë barabar, në që thujnë. Do thëtë, nëse i e në zënës i mirë, mësonë së më të i për në shkollë, atër më i sukseshëm do t'jesh edhe në grupin e valëve, me siguru i se duhet edhe talent, por me punë zdo se në arijet, arijet që në të armën edhe ju e prezentoni folklorin, kulturën, kostumin, këngën, i prezentoni këto në për festivale, në për pjesë marje, që do t'i kemë. Do t'i qenë, do nëjmë në zonë që t'i ndërkrim dhe me provat dhe t'pim dhe se dhe me
Me siguri se ato e ka... E ka përmi kam disa pyetje konkretisht për ata se duan t'jena në tartë të shëqëris dhe t'pysin nga për përvojën e tyre që janë këtu. Me siguri edhe ata kanë qka t'ju tregojnë, po urnoni. Ç'është karakteristike e kërcimit? Vetë valja fletë se është shfaqje e kulturës dhe traditës. Përderi sa valzon, atëherë edhe një pjesë e skenës, një pjesë e artit, ajo fletë shumë. Për arsye se gjatë valzimit të bënd të jetosh, të jep frymë dhe në një farë mënyre ndjehesh artist i valëve popullore, artist i skenës. Karakteristike valzimit është vetë valja, vetë busqeshja, vetë veshja, vetë elasticiteti në valë dhe shumë karakteristika tjera. Kjo do të thotë se këta kur marrin pjesë në ndonjë festival janë pikrisht këto karakteristika cilat vlerësohen se do të marrin vendin e parë, të dytë apo të tretin apo do marrin vend hiq. Sa kohë duhet për një valë? Sa kohë shkon për një valë? Varet prej valë. Varet prej valë. Qa dhe karakteristike të valë? Me thamë varet se sa ka koreografinë të rëndë, të në bëndje më shumë apo? Po ajo është, thelbi kryesor është ajo, dhe me thënë vetëm varet nga hapat, nga kozgjatja e valës, nga minutazha dhe kjo e bënd të vitën. Sa ku e gjerë antare këti grupit në valës? Unë me këtë ansambël ushtroj që nga klasa e dytë dhe tani jam viti i tretë në shkollë të mesme që do në sot rreth 9 vite rjesht dhe është knatësi t'jesh pjestare këti ansambël. Cila është arsia që nuk heq një dorë nga valja? Po, duke pas parasysh faktin se këtu do me thonë kemi valtarë që ushtrojnë me vite të tëra, gjithashtu edhe unë jam pjesë e këti ansamble, cila mire me valla që e 12 vite, ka shumë arsye dhe fakte të cilat ende ushtrojmë në këtë ansambël, duke marrë parasysh shoqënien, duke marrë parasysh se ne kontribuojmë në këtë ansambël dhe shëtitjet e ndryshme të cilat kontribuojmë dhe tregojmë domethënë vlerën tonë artistike, popullore, domethënë duke marrë parasysh gjithashtu edhe stafin koreografik, ka shumë fakte të cilat na shpijen për të vazhduar në këtë ansambël. Në sa festivale keni marrë pjesë? Po. Kemi marrë pjesë në shumë festivale, unë sa kam arritur kam marrë pjesë në 6 festivale, të cila në festivalin e Gebzës kemi marrë 3 vite me radhë, vitin e parë, dhe jemi krenar, jemi të kënaqur me atë festival. Ishim e po ashtu edhe në festivalin e Samsunit, kemi ftesa edhe në Kosovë, në këto vende, kemi ftesa në Tetovë, në Shqipëri, në Vlorë, kështu. Mije, Marce, duke është karakteristik që t'kesh pare gjepin plot dhe që t'isish bota. Duke është ka t'jesh antar i shoqatës, shëqëris që t'jesh në shumë vendet botës shëtitjet. Cila është mbrejsa që ju kalon më shumë përshtypje në vizitat të ju? Mbrejsa që ju kalon më përshtypje për mua është kërë kemi marrë në rëqive një në pa, e tre herë me radhë. Po si kërë që të herë e pa, kërë kemi marrë për të parën herë e pa? Po. Mas e kemi marrë... Po. Ka dikush tjetër ndonjë mbres tjetër që e kalam për shtypjet gjatë? Po, ndër mbresa tjera është edhe qëndrimi në familje. Disa vite me radhë kemi qëndru në për disa nxënësat Turqisë, me atë që jemi njoftu edhe me traditën, mikpritjen e fëmijëve nga Turqia dhe ka qenë me të vërtet një mikpritje mjaft e mirë, e ngrohtë, me të cilën na kanë bërë ndjehemi si në shtëpitë tona. Ua, ka kthyer ata vizitat apo jo? Jo, faktikisht jo. Mirë po mbaj mende kontakte, kontaktojmë dhe bëjmë planet që në të ardhmen ose të shkojmë ose të vinë, do me thonë mështi humbim kontakte. Ne ju falemnderojmë për përgjigjet dhe që patë durim që t'ju përgjigjeni fëmijëve miqtë të emisionit tonë kureshtjeve të tyre. Besoj se nuk ju ndalëm shumë nga puna, ju vazhdojnë me punë, ne vazhdojmë të shofim se qa ka tjetër këtu në këta ansambë, në këto objekt. Mundet? Faleminderit.
për çka je shërben këto hapësira? Kjo hapësirë në shërben neve për vajzat, kjo është dhome vajzave, ku vajzat do të zhvishën, do të pregaditën, si mas kohët, për shumë kanë dhe të shkat binën për të pështruar për këtë. Ashtë e kemi edhe një gjështore të djemëve, kjo është e vajzat, dhe më thonë edhe djemët e kanë jetën gjështore. On bashkë këtu se kishtë edhe një mini kuzhinë. Po, kemi edhe një mini kuzhinë, ato të do të vizitojmë, kemi në artë edhe pjesën tjetër, dhoma, dhe më thonë, e garderobës edhe dhoma e udhësijës tonë. Familje një kureshtarë për të ditur gjithë shka? Po, shkojmë. Falënderës. Edhe kjo është një lloj kuzhine, domethënë që antartë në kohën e pauzës vinë këtu, pinë një kafe, një lëngë ose diçka, një pushim të vogël e bëjnë. Relaksohen dhe marrin energji për të vazhduar prapë në vazhdim. Me provat dhe ushtrimet për rrallë. Po. Ka këtu edhe hapësira tjera, ku ruhet garderoba? Po. Në ardhë është pjesë e garderobës, domethënë do të shkojmë atje, do të vizitoni se si janë garderobat, si mbahen garderobat. Veshjet kombëtare, tam tam le të ne do vallë një prekë. Shkojmë të shohim. Po. Hajde vajza. Dje. Po do të na pavë. Fëmi, tani jemi në dhomën ku ruhet garderoba e antareve të cilët prezentohen në për festivalet të ndryshme, pra veshje popullore. Kre kemi Albanën e cila do na e spjegoj se cila veshje cilës valë i përket dhe cilës tref. Ju intereson sigurisht? Po. Po. Përshëndetje Alban, besoj se do mundë e shmi se e ndë. Neve na intereson të fillim këtu nga fillimi. Kjo veshje e parë, fustanella, është veshje? Do të thonë, neve kemi veshje të gjitha krajinave. Kjo i takon drenicës, mirë po bëjmë kombinimi të veshjeve. Kështu luhet drenica, nëse në radhë luajmë vallën e suite, dhe më thanë bëjmë lushime, largojmë për parsën, mrapsën, jelekon, të qka tjetër shamien, dhe më thanë bëjmë kombinime. Po dhe më thanë që kur merë pjesë ekipi, në ensemble, drenicës, po? Bëjmë lushime. Kjo veshje është shumë të antike për drenicës. Nuk është kështë. Edhe suite, edhe kështë. Kemi edhe veshjen e dytë këtu. Mund të shohim këto? Edhe të hëllim të ojnë. Kjo veshje i takon tribës të Dibrës. Tu nuk bëjmë asë një kombinim. Do me thonë, vetëm me valën e Dibrës të ndër këtë. I takon Dibrës. Më thonë pjesë përbërse është fustanella, jeleku. Shamia, zipuni, normal që rapa, të mingat, shamia të dorën. Këtë të tjerat janë këtu. Për pasë, jasmin, si duke. Kanë diqka tjetër nga ana e Kosovës. Shumë të bukre. Do t'ju tregoj edhe për veshët e tjera të cilët i takojnë ansamble, të do me thonë lëtë valja e jugut, kanë fustanin e gjelbërt, për parse të kuqe, të vest, shamia është ashtu e kuqe, edhe djemë të ajnë me fustanilla, po do t'ju tregojnë kolega më pas. Kjo veshë i takojnë arbreshës, me të cilët është fustani kështu i hapur ma ndrysh siluet, si kanë qenë për para arbreshët, ashtu ma ndrysh e sa veshët tjera. A kanë diqka veshë këtu që është originale në një pjesë? Originale? Janë këto jelekët e djemëve të vajzave, këto do flasë i diri, ja të vajzave, këto janë. Ashtu, ta manë që ishtë duhet e jenë jelekë, mirë po kanë marë gjitha kombinime normali jelekë. Kështu, nuk është si maherët antikë, si duken.
Kujt i përkasin këto tesha? Do me thanë, kjo veshje ka karakteristik më të veçan, do me thanë simbolizën diqka. Me këtë veshje, neve lujmë tre vale. Përdorim për krahët e Shqipës, sidomos valën e lautarit edhe rajcët. Ja si duket, kjo është qamia për në kokë. Brezi, do me thanë. Kjo është nxipon me të cilën shtjelemi neve vajzave. Gjamadan dhe fustani për këtë kësaj veshje. A do doni dhe njëra të i provoni këto veshje? Po, duha ta di si vëndohet qamia në kokë. Ja, sa ndu. Lëkët i kemi të kapuna. Hajde të përvoj. Bye. Este si një valtare ansambli. Çfarë është kjo? Për ato do flasim si flitë më herët. Kjo do me thonë i përket valës së Drenicës. Kjo është ashtu e punuar me dorë, është originaliteti i valës. Ja, shifeni. Kjo është e punuar. Sa është i vjetë të kujeni? 30 vite. Dhe është original punimi këtu. Po. E shihni që ka shumë punim. Ashtu se që duhet jetë jeleku i vajzave. Me thënë, në kohët më përpara, e kanë vajzat të dhe se po, kanë punuar. Kur kanë gjenur vajzat të pamartuara, për qejs, pa ajen e nusëris, kanë bërë përgaditje të këtyre jelekave. E shihni që i shpizojmë neve në, këtu në ansamble dhe kjo në kam bërë neve. Kanë bërë vetë në dora, po i kanë marrë. Po, pasi që shipet, besoj që është ashtu. Nuk mundet kjo të bëhet ashtu me një maqinë, ose vetëm është punim dorë, me të cilët e kanë më vajza. Ja të që dhe duke që se një dreni cakre. Po të qenë? Po. Ajde. Cilat janë veshët e djemve? Veshët e djemve ka shumë. Të thotë, si që i kanë Albana, gjdo valle ka veshën e kostumën e. Fëllon të veshët. Te meshkujt, në gjdo krajin përgjësi përdoren tri parveshje, në të të katër. Kemi tirqe të mbarda, zeza, kapta dhe disa nga qamëria nga jugu e Shqipëris përdorin fustanella. Fustan. Këtë janë tirqe të mbarda, përdoren në përvalet Kosovare, Dibrane, gjitha krajinëve për njështë. Këtë janë poshtë tishtë. Kemi një elekt, përdurim një elekt të bardë, tishtë. Kemi eleka dy lore, kemi me kratë të gjana dhe kratë ngushtë. Një elekt të atërgojim. Ja dhe një elekt. Një elekt. Kështu. Pastaj përdurit një brez. Dhe të kemi shumë lojtë të brezave. Për shembull, kur luajmë vallët Dibrane me tishet e bardha që përdorim disa brezda më të zi, më të erët, më të kuq. Kur luajmë vallët epike, do të tishet krahasojnë. Tishet e zeza luajnë sidomos në përvallët epike, në vallët të rana, burimore. Edhe përdorim brezda të kuq që kombinimi të bëhet kuqezi. Kjo është një brez të gjatë në 2 metra, janë original. Kështu. Pastaj çdo valle normal kërkon edhe plisin, kapuçin, si tani. Ja edhe një plis. Ja edhe një plis duket, sa va. Po i merr një plis. I blejmë. Të gjitha i blejmë në përvende ku prodhohet plisi tamam original. Për shembull në Prizren, në Tetov, ku dim. Kështu, një plis. Tash kemi edhe jelek në stërvën.
një lek, gjitha të kushte një lek të djembe. Deri këtu. Do të gjithë çdo valle që kemi në repertuarin ton, e kemi edhe veshën karakteristike të saj. Shoh aty që kanë një lek të qëndisur. Po. Cilës krahinash? E valles Dibrane. Valles Dibrane. Dhe me thënë Dibranet, jo vetëm që grati kanë qëndisur jelekat për vetë, po i kanë pasur edhe jelekat e meshkujve kanë qenë të punuara në dorë. Dhe të zbukuruara, pa më shumë që kësë... Po. Karakteristik për Dibranet që i kanë zbukuruar më shumë edhe jelekat e meshkujve, jo vetëm të grave. Mund të them që është original, është të punuar gjithë në dorë, me gajtana, si thëmë. Kjo, iri kujzi, e përdorim në valën në krahët e Shqipës. Është një valë që luajnë vetëm burrat. Tri vajzat simbolizojnë Shqiponjën, vishën me një flamur të madh, dhe luajnë vetëm burrat. Në atë valë përshkruajnë shumë histori. Jo rastisht, koreografi i asaj valë e ka zgjedhur një kostum të bukur, me tirshe të zeza, një brez të kuq dhe i lekun kuqezi. Diçka intereson? Në një valle çamërisë të jugut, keni parë ndër, si vishën. Keni idhe në si vishën? Ata nuk veshin tirqë, veshin fustanela. Ata veshin fustanela. Është e rëndë, material original qoj, thunë. Prova sa është e rëndë. A e keni të vështirë që t'i veshni gjatë provave, apo gjatë ushtrimeve, ose pjesmarjes në ndonjë festival këta? Ju duhet ndihma, apo? Do t'i duhet të ndihm ati valtari cili ka një karierë të shkurt. Neve që jemi disa vite, nuk e kemi ashtë problem, me që se jemi mësuar. Ka pas rastu ku kemi kërcuar 4-5 valle. Kemi nëtëshuar të gjitha 5 valle, me një. Për një kohë shumë të shkurt. Për një orë gjithë. Ka qëllu një valë dhe një këngë. Keni parasysh kënga 4-5 minuta. Dhe me tëmë për një shfaqe është dashur disa herë të ndroni... 4 veshje. Dhe të krejnëve të ndryshme. E kemi rritë edhe jukun, kemi veshë tishtet e barë dhe kemi veshë të arbreshës, që kanë shumë dalime veshëa për veshës. E, fustanela. Veshët e jukut, që amë rritë. Fustanela. Një brez. Atjela. Ana e Shqipëris jukut, përdori një li këmishët me krahë të gjanë. Ja si duke një pak. Shkëm. Këtë e kemi një elastik, u njës nga ikur gjatë kërcimit. Këto për momente në objektin dhe ri nuk i kemi ende të gjitha veshët si kemi pru prej objektit vjetër. Në mungojnë plisat. E plisat e anës jugut Shqipëris, po edhe plisat e Dibranëve, janë plisat të rapsht. Kini parasysh në nësa plisat këto janë të shtipër, po, dhe të rapsht. Ata vetë janë shtu të punuar. Ata përdorin kësi plisat kështu. Dhe, veshja e arbreshës, arbreshët e Italisë. Ata përdorin pos, arroat se ke pos tirqeve, të stanela, disa shqiptarë kërën e ndryshme, përdorin edhe që them tirqë, nuk janë tirqë. Materialet shumë i butë, shumë i lehtë, të zeza, të gjana. Dhe të shkurta. Të shkurta, po. Veri të thërë, veri në ngurë. Këtu, veshim qërapa. Qërapa të bardha, shumë të gjata, veri këtu. Edhe këtu i mbledhim ta. Po është veshim kundra. Me këtë kundra lëvejmë valë. Mishëta që përdorët në arbresh, dhe arbreshët është këmish klasike, së kur të si veshim në njëtën e përtiqme. Ja, një këmish... Zotë... Me jakë, me gjithë. Kur veshim këtë këmish, më thotë, mbydhëm gjitha pullat këtu, dhe këtu më ndojë si një kravat, si një kurder. Ja dhe një të ta. I lidhim, po në shumë rase edhe e vendojmë do një nasë, diçka të kapër të, vetëm e vetëm të rinë i lekat e arbreshës.
të ndërmarrën i lidhur si kravat, burrat i lidhur. Këto janë veshje kryesisht me të cilat prezentohet në festivale të ndryshme ky ansambël. Ky ansambël gjithashtu ka marrur edhe shumë çmime, shpërblime. Do mund të ne t'i shohim edhe medaljet të Patjetër, shpërblim. Kalojmë në kabinetin e kryetarit. Kjo është dhoma ku ka shumë çmime, po ne do ta lusim zoti Qelanin që të na e shpjegon, të na i tregon ato cilat janë më të veçanta për ansamblin i Bepali Kuqi. Kështu ansambli i Bepali Kuqi plot 33 vjet. Ushtron, vepron dhe prezenton kulturën tonë dhe në ata prezentime këto janë shumica e këtyneve mirënjohjeve, pehareve janë prej jashtë vendit. Mungojnë edhe kaq më duket për arsye se momentalisht në Kozhbash e rregullon vendi. Po unë kisha veçum këtë, për shembull janë gjitha këto kupet, vendet parë që i kemi marrë jashtë vendit, e kisha veçum këtë, se është për mua e veçantë viti 2006, mes 25 shteteve në Samsun të Turqisë, ansambli jun e murë vendin e parë. Dhe këtë e veçoj për arsye se aty ka pas me të vërtet shumë ansamble të forta nga gjithë bota. Dhe konkurenca e madhe. Konkurenca shumë e madhe, kishte edhe ansamble profesionale, por ne, antarët tonë, as mirë u prezentuan, as mirë e prezentuan folklorin tonë shqiptar atje, dhe më në fund u kurorzuam me vendin e parë. Për atë arsye e veçoj këtë, kurse këto tjerat janë, tre janë në rend, se dhe grupi i dytë ansamblit i ka zonë vendin e parë në Gebze të Turqisë, mes grupeve që dhe të janë konë edhe matë më dhejnë, kurse grupi jonë ka qenë pi moshës 10 dhe 15 vjeçarë. Familj pra kuptuat, është i vetëmi ansambël i cili nuk kërkon mjete financiare shtesë për antarësim, është i vetëmi gjë që ju duhet për antarësim këtu të keni dëshirë dhe t'jeni nxënës të shkëlqyeshëm. Ne nga vizita jonë këtu u knaqëm, besoj se dhe ju fëmi u knaqëm. Dhe ishte për jetim i mirë kjo. Shpresoj që shikuesi tënë kemi nxitur kureshtjen për të ardhur dhe për të vizituar këtë ansambël, për të u antarësuar dhe ne do të vim radhën tjetër për të parë sukseset e radhës shënuara nga ky ansambël. Ju faleminderit zoti Qenan për vitin. Ditën e mirë.